Po në këtë qasë, po kështu do të kuptojnë shumë qka. Do të marrim vesh për vetën tonë, për Kosovën, për Shqiptarët, për identitetin tonë, për kulturën tonë, për mënyrën se si jetojmë, sepse ndryshe vlerësojnë ata që vinë nga jashtë. Në këtë rast, një francez i cili e la Francën para 33 vjetësh dhe u dashurua me Shqiptarët dhe me Kosovën. Edhe ai është këtu në studion tonë. Dhe i themi mirë se ke ardhur, faleminderit shumë. Mirë si u gjeta. E lash Franca është, po duke i braktisa. Në Francë po shkojtë regulisht, edhe aty jetoj. Nuk është braktisur përjetësisht, dhe me të në Franca. Jo. Është ta që bukur sa asë mundet me u braktis. Edhe ka një jetë aty. Ke një jetë. Tash më keni rinjallë shumë shijet të mija muzikore, që më keni kujtu rinjin time në Francë, ku këtë loj muzike kam për qelë shumë, në për koncerte, në për... I habitur në fillim, kur ke ardhë në Kosovë, që ke dëgju edhe zhanret të tila të muzikës dhe zanat të talentum që ka Kosova, ke thonë, o, kjo vend i vogël, po pas ka dhe shijet muzikë. Faktikisht, kur ka marrë para 33 vjetë, nuk kam dëgju fare muzikë, se ka qenë koha e koncerteve, kështu që biles kemi fol fare për muzikë, më shumë për gjendjen e asaj kohë. Qartë, pra po flasim për vitin 1990, para 33 vjetësh, në korrikta ati i viti, Zoti Grikur, ju keni ardhë në Kosovë për herë të parë. Vlerona s'ka qenë e lindur fare, unë fëmi i vogël zdi akamec në atë kohë. Që kishe lindur? Kam qenë i lindur, por shumë mirë. Nuk di akamecur në atë kohë. Si ka qenë Kosova në 1990-ën? Në basë pari, në filim nuk e kam kuptuar që isha në Kosovë, sepse për mu ishte Jugoslavia. Dhe qëllimi ju ishte me dy shok me shku në Shqipëri. Por me një herë ne kemi ardhë në fushë Kosovë me tren, edhe të them të drejtë, kemi ardhë gati në orë policore, edhe kemi zbulu qka është orë policore. Edhe Shehurazina ka mbujt njerëzit, kështu që 4-5 ditë ka qenë kështu duke fjetë jashtë, duke fjetë Shehurazit e njerëzit, edhe duke kuptu situatën. Për shumë pak, për një kohë shumë të shkurtër. Ishte shokuese për dikë të vinë nga Parisi, nga qyteti i dritave, qyteti i dashurisë, gjitha ato fjalë që thuhen për kryeqytetin francez, edhe nga i metropol të vinë Kosovën e 1990-s. Ishte shokuese për ty personalisht? Tani, paspari nuk ka marrë nga Parisi me trenin, po nuk jetoja në Paris, jetoja në një qytet. Ka qenë shokuese sepse unë që isha një aktivist në një organizacija në Amnesty International, Komiteti për Drejtat e Njeriut, kam mësu shumë për vendet e tjera të botës, po për Jugoslavinë nuk e kam ditë kur gjë, edhe për Shqiptarë edhe më pak, vetëm për Shqiprinë, po, se Shqipria në të katër hekëshur në atë kohë. Edhe ka qenë shukuse të zbulojmë gjendja në këtë vend në Kosovë, e kur askush nuk fliste për atë punë. Nuk fliste njerëzit fare, s'kishte shkrimi, s'kishte kur gjë. Neve nga katër heksh kjo rajon përshkak se shëmbje së murit të Berlinit edhe hapja e një hapsir të tërë të re për një të rinjë unë kësa po kisha mbush 20 vjetë edhe është e vërtet që nga katër heqhur sepse kemi mendu në i vishë kjo pjesë e Evropës lindore do të nëndimojnë ne të Evropës perandimore shumë kapitalist do të kishim një farë pritje kjo ndoshta një rrugë të tretë do të linte prej Evropës lindore, shumë shpet, unë edhe duke jetuar në Shqipëri, edhe duke shkuar edhe në Rumania regulisht me një shokjë. Kemi parë që jo, kjo pjesë e Evropës ishte duke kap shumë shpet kapitalizmi në bëndjur më të egrë, e kjo rrugë të trek nuk do të ketë. Këto e kemi mësu, po vërtet ka qenë shokuse të shofim gjendja i apartheidit, që e kishte filluar në atë kohë. Edhe kam përcjel pastaj vazhdimisht edhe gjatë studimeve, se kam ledzu Rilindja në gjdo dit e mersha në Francë, gazetën Rilindja në post edhe kështu. Si kanë qenë ditët e parat juajat në arritjen të ande në Kosovë? Tha që i keni qeni shokuar, nuk është që keni dit as pak, nuk është fola as pak, për një vend e ashtë më pak, ndoshta për ata njerës të cilët povuanim për të drejton e tyre edhe për lirin e tyre? Po, shumë njerës në kanë fol, po ka qenë zakonisht në brëmje të mbyllu në shpi ku kemi fjetë. Shumë më kujtuet shumë mirë në Prizren, të kështu ka ndodhë. Kemi marrë shumë dëshmi kështu, po ka qenë dëshmi gojarisht, në sishim gazetarë, sishim. Edhe nëse kemi bërë një shkrim më vonë për këtë udhëtim, ku kemi tregu për një gazetë rajonal në Francë, por neve po ka qenë shukus edhe
Edhe unë në krahasim me dy miqtë mi kam kuptu shumë mirë që ishte një budalale që e madhe të vazhdojmë edhe të ngulin këmë të shkojmë deri në Shqipëri që në atë kohë ishte ende i mbyllur. Pra, kishte rrezik edhe për ju, shkuam me këmë, ndjenit rrezikun? Jemi ndjerë, po, në atë në fundit, se kemi fjetë jashtë, ose para fundit, më kujtohet, policia serbe po vinte me qendë. Edhe ku ishte caksisht në çvend? E di çka s'mund më kujtu, po ishte dikun mes Prizreni dhe Kufirit. Ishte një farë hoteli, po s'kishim mundësi më fut, ishte, edhe ishim jashtë hotelit. Edhe ata vishin me qendë në mënyrë të na pengojnë të flem, të mos flem fare gjithë natën. Pastaj kemi vazhdu me këmbë. Edhe 500 metra nga Kufiri erdhi policia, na futën në një autobus, na than. Por jemi zbrit nga autobus. Keni zbrit nga autobusi më pas. Kemi bujt edhe një natë buzë diku nëfër Kufirit, buz liqenit. Si orientuashit, si... Po, atëheres, hartat. Harta në letër. Për qërim rrugën, s'kishim, po, ashtu, me harta. Me harta, por që, kur i shkej, disa vende, më pas... Sot duket kotë sot, me folë për hartat, po, unë kam qef, andi kam harta. Nga një rrës më mirë, më sigur, se sa... Edhe kur rrëtoj në vetur, gjithmonë kam një hartë në vetur. Ti kemi të dyja. Ne, naturisht, do të lëvizim në kohë, për dalë tani në korat moderne, për bërë ndonjë analizë, ndonjë vrejtim nga ana juaj, apo për të rikthyer sërish para 33 vjetësh, në vitet 1990, paktën përmes rrëfimeve tuaja, e nuk do të shkojmë kështu, as pak në ato vite të vështira. Po, mund në hyrje të emisionit, thash që, sikur është ajo kënga e Xhenit, dhe Parisi me Mafal me Gjakovën nuk ndroi, thotaj. Ju erdhët në Prishtinë, jeni këtu, vini shumë shpesh. Nuk besoj se e keni ndruar plotësisht, e keni dhënë Parisin për ta marrë Prishtinën. Jo, po Parisin unë e jap, s'ka problem. E jep Parisin? E jap Parisin, kam jetu në Paris edhe sot nuk kam dëshirë me jetu. Për Prishtinën nga Gjakovën, në... se Luri kuptu e ka më tepër, se është nga Gjakova. Jo, kuptohet ajo po, nuk është. Unë kam qef Prizrenin më shumë. Prizrenin e domethënë. Okej. Okay. As Gjakova, as Prishtinë. Jo, Gjakova më pëlqen shumë edhe për shumë arsye të tjera, po Prizrenin më pëlqen. Çfarë të pëlqen më tepër në Kosovë? Ose çfarë është më veçantë që ndoshta Kosova e ka që mungon në vende të tjera kushtimisht? Ndoshta që kam përqenë më shumë është ndjenja që e kam për ato krejt për jetime. Faktikisht, këto për jetime, unë e, si kur e kam përjetu në shumë mënyrë të nëryshme, personalisht edhe në përpun të nëryshme, kjo kam bërë duke njës me kryshin e kush dërkomtarë në atë po. Ko, e të tjera, po nëse më shumë janë për jetimet, por nuk e shikoj të kaluarën. Gjë që mund të kemi këtë tendencë me shiku mbrapa, po jo, unë kanë qenë gjithmonë optimist, edhe sot e shikoj shumë të ardhmen. Edhe gjithmonë kam përqy faktikisht qendresa e njerëzve. Çka kanë përjetu, qysh kanë betë me këmë, edhe qysh u çliruan, edhe qysh vazhdojnë të ndërtojnë vendin, me gjithë mangësit, me shumë sandit që nuk shkojnë, normal, po kjo më shumë, kam fitu shumë respekt. Kam punu në vendit të tjera të kriza, në Afganistan, në Afrikën Qendrore, e të tjera, po prapë së prapë, atë kjo po gjej këtu në Kosovë është ndryshe. Ka dashuri për vendin, më ndonë? Kam, po, kam dashuri për qikisht për krejt treva qiptare. Okej. Kam vetëm për Kosovë. Ka përstipin të deshe të thëje, a ka dashuri për vendin nga njerëzit? Po, njerëzit, së më dohë, njerëzit kosovarit, kanë dashuri për vendin e tyre? A, po, atë kë, kanë, sepse ka disa fuqi kjo janë duke e ndërtu, disa fuqi të breqme kjo janë duke e ndërtu. Okay. Këtë Kosovë që i kanë një vizion që i qojnë për para, kanë ndryshimet më dhaja, i shof vetë dhe kanë, tani, po kanë. Kanë dashuri, po kanë një dëshirë gjithmonë të shkojnë jashtë, me u largu, po është interesant se në krahasim me Shqipëri, largohen po kthehen me një herë, dëshiron të kthehen edhe dëshiron të fitojnë diçka atje që do të ndihmoj këtu. Qoftë familje, qoftë vendin. Në vitin 1999, me njëherë pas luftës në Kosovë, po. Kthimi i kosovarëve, shqiptarëve të Kosovës në atë dhe përbënte lajm në mediat evropiane se si po kthehen, se sigurisht mund do kush atje në Francë, në Gjermani, mund kënë pritur që s'do të kthehen këta njerëz asnjëherë më në Kosovë, do të rinë atje si refugjat. Isha, po. Po i tani jemi në vitin 2023 dhe njerëzit mezis presin liberalizimin e vizave që të ikin atë mos kthehen. Po të ikin, ja. Do ekin, do udhëtojnë, do qofin.
do analizojnë edhe, do krahasojnë, por do kthehen. Do shta do të punojnë nga pak, do muaj diçka, do fitojnë diçka dhe do kthehen. Po ka nevojë të çdo njeri është normal, kjo ka dëshirë me shku jashtë, me vizitu, me pa edhe... E di kjo ka arsye ekonomike, kjo e motivojnë, po do ta kuptojnë shpejt. Edhe qysh është jeta. Pra da i bëjnë mirë kjo udhëtimi që të shohim botën, të shohim vendet, edhe të bëjnë krahasim. Ka nevojë, edhe faktikisht me frustrimet, pa vizë, kanë aq shumë probleme për me udhëtu, që është krejtësisht normal që njerëzit kanë dëshirë ta shijojnë edhe këtë liri, se nuk mjafton liria e një të jetosh në një vend të çliruar. Liria është më e gjerë, liria është më e pa botën. Edhe me kuptu botën. Të ndihesh shtetar i rendit të parë, jo gjithmonë të tretë, do të kemi pasur të drejtë. Faktikisht çdo njeri që udhëton, çdo njeri që kalon një pjesë të jetës jashtë dikun, gjithmonë ka dëshirë të kthehet në vendin e vet, kudo qoftë. Unë kam shumë shok të prej Malis, prej Nigerit, andaj prej Afrikës që punojnë edhe në Francë. Ata mezi presin të kthehen në vendin e tyre. Ne urojmë shumë që të rinjë tanë të na kthehen. Kudo qoftë, kryesisht njerëzore, është kryesisht kthehen për të kontribuar në atë dhe unë e tyre se cili? Jo, po edhe në jetën e familjes së tyre. Ta shti po shef këta, jemi rrethuar me shumë dërtesa këtu, me banesa, kush i ka paguar, pse e kanë parë, pse e kanë parë, se në pension, kur vinë në Kosovë një, dy, tre herë në vit, kanë dëshirë ta kenë një banesë. Nuk e lëshojnë vendin. Ju keni një banesë në Prishtinë? Ba me qira e kam. Me qira? Po. Mendoni që të bleni pronë në Kosovë, në mënyrë që kur të pensionohenit jetoni këtu? Duhet të pysë gruan timi, pas pari, gruan e kam franceze. Fa, jo vetëm franceze, po e kam e... Por, I pëlqen asaj Kosova? I pëlqen, ka ardhë disa herë, edhe në Shqipëri, ashtu, dashin ishte, pa, para një javë, këtu ishim, po. I pëlqen, po, me blejan, me qenë pronar këtu, se di. Me qenë se ju jeni francez dhe me qenë se jeni ka shumë vite edhe në Kosovë edhe në Shqipëri, besoj e njihni shumë mirë edhe kulturën tonë shqiptare. Çka dallojmë dhe çka kemi të përbashkë këta me Francën, me europianët në përgjithësi? Po, dëgjoj, keni një kulturë evropian, mua më duket se shumë sande, do të ishte shumë e gjatë për të përshkruar. Ja muzikën kë e kemi dëgjuar, të muzikë kam dëgjuar edhe unë. Edhe çdo muzikë tjetër, edhe në artet pikturale, tashti janë mesazhet që kalojnë përmes arteve që është ndryshe, por dalim nuk e shoh, më shumë po shoh dalime mes një shoqëri në Kosovë dhe në Shqipëri, sesa dalime të theksuara me kulturën evropiane, do të thonë nuk për mua nuk ka. E ato mes Kosovës dhe Shqipërisë, cilat janë që i keni prejtë? Po janë shoqëri të ndryshme, kanë një histori të, faktikisht kanë një shekull me një histori krejt të shkëputur prej njëri tjetrit. Edhe kjo ka pas pasoja. Ka pas pasoja me një Shqipëri pas tranzicionit, ku kam jetu në Shqipëri prej vitin 92, e kam parë tranzicion atje. Dhe që një egër, ka qenë një rënë, ashtu, po edhe me shumë dinamizëm. Por me njerëzit edhe në atë ko, edhe sot, mendojnë vetëm të largohen. Nuk është që largohen për të ndërtuar diçka për të kthyer. Kjo është një ndryshim i madh me Kosovën. Okay. Thuat që në Shqipëri largohen për të mos u kthyer. E në Kosovarët, shumica, faktikisht, po, shqiptarët e Kosovës largohen për të kthyer. Se një pjesë u kthyen gjatë viteve 90, u kthyen, po apet u largohen, diçka nuk arrin dot. Edhe sot s'di a janë kushtet për të mbajtur shpresa atje në Shqipëri. Jam pak e shqetësuar më shumë për Shqipërinë, për zhvillimet në Shqipëri, se sa për Kosovën. Wow, për arsye politike apo shoqërore? Janë edhe arsye politike, po këtu nuk dyshërojmë me u futë, se, po, jo. Se këtu e kam një mandat zyrtare në Kosovë, nuk jam ashtu thjesht privat. Qartë. Edhe ne kemi një emision relaksues veror, po, që nuk duam qytetarët ti lodhem shumë me politikën, kanë qenë muaj të cilët i kanë ngarkuar mjaftueshëm. Që është puna e ditës, që është puna e ditës. Zë gjuha frëngë konsiderohet për gjuhëve të vështira për të mësuar. Por Shqipja ja kalon? Se di. Duke ditë që është mundesh me krasu cila është gjuha më e vështirë. Nuk e di si mund të gjithë. Ashtu si në internet se që është shkruaj njerëzit? A, nëse shkruaj në kështu njerëzit, po se di. Po të isha i huaj, do shta do të kisha të vështirë frëngjishten, po si francezi kam pas të vështirë Shqipen. Kështu kjo të mund të atëve. Po ju e flisni për mrekulli gjuhën Shqipe? Ma, se di, me gabime, ashti, po... Kur erdha në Kosovë për herën e parë tash për të punuar në 97,
Praktikisht me gjuhën isha mësuar me theksin e Shqipërisë, edhe me standardet e gjuhës zyrtare që ishe ka mësuar, edhe e kam pas të vështirë, e kam kalu gati një muaj të vështirë në Prishtinë sa për të përshtatur. Mban mendë një nga ato momentet e vështira për të marrë vesh, që themi ne, në komunikim kur ke ardhur në Kosovë, në një fjalë që e di e ndryshe në Shqipëri sa ke jetu. E mbaj mend një moment, sepse kam marrë për një mision me kryeshtin e kush ndërkombëtar, edhe e di që kam kalzu tash së bon shmi, për është e vërtet që në burgun e Dumbravës që kam vizitu mbas pari, me ata grupi që ishte intelektual, ata u përshtatën me mu, duke folë gadal me standarte krejt, sepse në mos e kisha të vështirë. Po, këto i mbaj mend mirë këtë moment. Këto i mbaj mend mirë, edhe po besoj që të ka pritë Kosova mirë edhe nga ana ushqimeve. I kemi, na gjithmoni përmendim shumë edhe i lavdojmë shumë, jo vetëm se i kemi tonat, po edhe i kemi të shishme. Është e vërtet, po tani kam kalu një mosh ku duhet të bëj kujdes, sepse vetë barku po më shumë. Çfarë bëni kujdes më shumë ti? Nga çfarë ruheni nga ushqimet tona? Jo, po unë fli kam ha shumë, kam ngra shumë në atë kohë, kupton, edhe shumë byrek aty që në atë kohë, po, shumë byrek ashtu, ato ushqime të thjeshta, më ka pëlqyer më shumë, po. Okej, përmendë muzikën që bendin që kemi ne sot, Telik Pot, the që jemi ke dëgjuar të tillë edhe në Francë edhe në vendet e tjera. Por, po besoj që ka qenë hera e parë në Kosovë kur ke dëgjuar muzikën tonë, muzikën shqipe, muzikën folklorike, për herë të parë e kam fjallën, si për shtypje të parë. Muzikët shqiptare, të folklorike të tjera, për herën e parë e kam dëgju shpesh në Shqipëri, gjatë viteve 90, se shkojsh a shpesh në për koncert, edhe në opera, ndaj këtej në Tiranë, në Gjirokastë, në Koç, ndaj po, po flasë për vitet 90. Në Kosovë, faktikisht, si pas kujtesës sime, vërtet, muzik live në Kosovë, për herën e parë, e kam dëgju bile shpesh herë në Zanzibar pas luftës. Okej. Kështu, më të them. Para kësaj kohë, nuk kam kujtime për muzik, përveç ato muzik që e kemi dëgju të gjithë gjatë luftës, për UÇK-n e tjera, për shembull, në Baramsur, në Kuks, në atë kohë ishin vetëm në përrrugë të muzikë. Gjithkohës ishin duke dëgjuar ato. Vetëm ato, do të them, po flas. Okej. Ja thoni ju me muzikën, këndoni në njerë kështu përqinë? Jo, s'këndoj, s'po luaj instrument fare, po unë ka urrita me shumë muzikë edhe në përshpim. Se edhe kam babi, kam pas, më kam su me reggae, bë male, me hard rock, rej fëmi, në thënë që fosht një edhe ri, ështu. Në thënë kështu urrita, pas taj si adoleshant rock punk, kjo ishte rock alternativ në Francë. Pas taj me kalimin e kohës, u futa më shumë me jazz, me asi, po ajo që mbetet vazhdimisht edhe deri sot është reggae muzik. Nga fëmiria të përcjella, jo? Po, jo më përcjella, po. S'ke si ndohet. Letërsia franceze dhe letërsia ruse konsiderohen si dy nga letërsit më të mëdhanë në botë. Po juve personalisht, cile pëlqen më shumë? Letërsia franceze, ajo ruse, apo ndoshtja letërsia shqipe? Kam lexu pak sot Gjenicin, Dostojevski, po. Po, francezit, po them, më shumë e përqen në letërsia i Amerikës Jugore, Amerikës Qendrore, se ka një farë më përqen, përse si faktikisht është kjo pjesë e botës që më ka tërhekshë vazhdimisht. Edhe, kur isha gjimnazi spanisht, e kam pas i gjuhë e parë në atë ko, edhe të mos kishte shëmbur, mos kishte shëmbur muri i Berlinit, edhe i dyta po të kisha pas pare, do të kisha shku në Amerikën Jugore. Ndërko kam shku, ka ndozë përshkak punës, kam shku në 3-4 vende, po më shumë prej atë qenë përqenta për letërsin Shqipe kam ledzu shumë, edhe po përkthej regulisht, bile e shfrydzoj që jam këtu që 20 muaj, kam një farë disiplin me përkthimet, edhe jam duke përkthy disa libra në një herë. Na përmend disa? Si pas gjendjesime, që është dihem në atë brëmje, zakonisht do brëmje, tash këtë brëmje jam me ju, po në mos në këtë orë jam duke për këthy. Qartë. Edhe tash ti për shumbur këtë javë, jam duke u marrë me bised mes hekurash, bised dhe më thënë mes Ukshin Hocit edhe Ismail Kadare, se kam një botu si më ka prantur që ta botoj,
Ești butu si një që do të butoj tash në të tonë librin e deputetit Enver Dugoli për masakrimin në Burgund e Dubravës. Por, është edhe një roman shumë i mirë që Mehmet Krajës, Liria ime, që tregon shumë për Kosovën, faktikisht, shumë, shumë interesant ashtu. Jam duke përkthyer, është Aga Poloni, sigurisht, një fiesh prese, një fiesh krepse, që më ka prekur shumë, sepse me një shumë djeshmëri, e ka prek një tem që me të cilën edhe unë jam marë, për shkak të punës, po personalisht, fatin e personave të zhdukur, etc. Një roman të Luan Rama, është ish ambasadori e Shqipërisë, e kam butu një edhe tash përkthej një tjetër, ka Zia Qelen, që është krimtar i Shqipërisë, kam botu në frëngjisht një herë, tash është një roman i dytë që do të dërmarë për nga vjeshta do t'ja nisë. Janë ashtu, edhe do projekte të tjera i kam. Që këto vepra të përkthyera, po ka interes për lexuesit francez që ti dueta, ka interesa, ka interesa edhe me shqiptarve, me fëmijëve të shqiptarve që lindin atje. Në Francë po, ose në botën frankofonë. Ka interes për shembull libri që Ushin Hoqi e tregon çka ka përgjigjë Ismail Kadares, mendoj se ka interes edhe për hulumtuesit, për studiuesit të Ballkanit. Ka nevojë me kuptu më shumë disa gjëra që zakonisht nuk hyn fare në analizat e tyre. Po flas për çështjen shqiptare në përgjithësi. Ja keni dhënë vetës. Kjo është ajo që më shumë i tërhek ata për. Edhe kjo mua më intereson. Ja keni dhënë vetës të mision që t'jeni ambasador kulturor i shqiptarëve dhe i Kosovës për botën frankofone. Së di, është pretensios me qenë ashtu ambasador, pa. Nuk dihem mjaft kompetent. Por, ambasador ndoshta ju, por jeni shumë pranë qeverisë së Kosovës. Jam pranë, jam duke punu. Si këshilltar, pra. Po, këshilltar i Francës, po flem, jam i Francës. Si këshilltar. Se jo pranë veç fizikisht në një objekt, po kuptohet. Po e këshilloni qeverinë e Kosovës se qa të bëjmë më mirë në mes të raporteve tona me Francën edhe me njerëzit që jetojnë atje, kosovarët që i kemi atje edhe një bashkëveprim të dy vendeve. Nuk shkojmë deri te kjo pikë, për njerëzit që jetojnë atje, po... Po, e përfaksoj edhe Francën, një farë mënyre, kështu, po, më mjë të mos hymë aty, sepse mund të shkojmë në temat të tjera. Okej, dhe më dhe do në të rezervuasht e kjo pjesa. Po, jam këshiltari jashtëm, edhe të Francës, kështu kjo, po jam për çështjet evropiane për gjithësi. Në rregull. Ke fol për liberizimin e vizave, për integrimin e Kosovës në Bashkimin Evropian. Po mirë, në këtë punë ndoshta një përgjigje e keni për janarin, e pra, do të ndodhë. Për janar, po. Janar, sigurisht. Punë kryer. Po sigurisht që është punë e kryer. Evropa që thotë se Ja, s'mundej nas teknikisht, jo. U kry puna. U kry. Janar. Ato sankcionet nuk na prishin punën se. Janë masat, nuk janë sankcion. Masa. Okej. Atë shumë kemi prisë, a po friksohem me të drejtën. Ka disa kjo kanë pas dëshirë me friksu njëzit më shumë se sa duhet. Okej, pra ndaj i kemi këtë frikën, a? Në regullë. Urojt na hiqet nga janari, pra, dhe frika dhe vizat. Keni të drejtë me u dhe tu, po. Gjdo natë... Finally. Finally, e vërtet, po. Gjdo natë ne në këtë program, në 21 gradë, po si edhe më prapavim tonë, qytetet ndryshme nga gjithë Evropa, pikërisht për këtë fakt se është vera fundit që kosovarët janë të izoluar. Dhe nga janari ne do të mund të lëvizim dhe thjesht ju japim njerëzve ide se ku mund të shkojmë. Ne kemi familjarët tonë, secili se besoj të ketë familje nga Kosova që nuk e ka dikë jashtë. Besoj që do të kemi dyert hapur. Po prapse prap duhet par kultura të ndryshme, qytete të ndryshme atje. Sonte kemi Liechtensteinin. Është një vend i vogël, po i pasur shumë. Mund të bëhet Kosova një Liechtenstein, dikur... Ka qenë një kohë, kur thuhej, e bëj një herë pasurëtës, do të bëhet, Kosova do të bëhet Zvicra i Balkanit, po. Duhet kohë për e punë, po në atëherë ti duhet të pranosh të jesh në parajs fiskale. Nuk besoj që është ambicia e Kosovës të bëhet parajs fiskale. Nuk ma mërmendja. Së më mërmendja, kështu këtë du të kesh të vështja të jetë Liechtenstein, një vend ku shumë kompani për të mos paguar tatimet, atje ku prodhojnë, atje ku fitojnë, i qojnë fondet atje. Shtu farë hipokrizi e evropian, po luftojnë ku dhe parajsve fiskale, po kemi gjyra tre parajs fiskale kemi në brenda Evropës.
brenda bashkimit evropian. Po, kemi shumë çfarë ne të punojmë e të zhvillohemi. Për shembull, të çojmë verat e mira kosovare në Francë. Francezët e pinë verë, do të ka filluar apo jo, do të ka filluar, po ka. Po besoj se po. Ka dijeni për verën e Kosovës, ka përparuar shumë. Ju natyrisht e keni degustuar verën kosovare. Po, rregullisht. Sa i afrohet asaj franceze? Po, afrohet, mjaft, tash ti vera franceze, e ke çdo lloj verë franceze, edhe kështu kjo. Edhe ka një madh. Moti, kjo moti ka kalu mesatarin e verave franceze, më thënë mund konkuroj. Më kujtojt shumë mirë para 15 vjet, për mes një miku im francez që meret me verë, kjo vetë prodhët në verë, e kam prur atje në rau vetë, e ka shiju vetë, që është profesionist e ka shiju, edhe ka dhe një nëtë të mirë, edhe do këshila ashtu, edhe i shofë kjo ndërko kanë përparuar shumë. Do më thënë... Bukur. Jo, s'kam shqetësim për atë. Para disa muajsh, në një nga emisionet tona këtu në Radio Televizionin 21, kemi pasur tëftuar disa shefa kuzhine, shefa nga Franca, të cilët kanë marrë djathin e Sharrit, që është i njohur, shumë i famshëm, shumë i shishëm, nga Kosova, dhe e kanë futur në kuzhinat franceze. Po. Do të na shtrajtoni kështu i franceze, djathin në Kosovë, se duke u eksportuar, po, shtrejnëtohet për ne. Duke di kjo shefa e ka tregu këtë, po duhet ta dini që unë e di që ambasada ime e franceze është mjafti kyqur për me ndimu ta produsit e djathit të Sharrit, që ta fitojnë, si quhet ajo, certifikat e origjinës. Dhe as kusht tjetër evropian, do me thënë, që të jetë tamam identiteti djathi Sharrit, kështu që mund të konkurosh edhe në tregun evropian. Nuk di ku kam bërë kjo punë, po e di që është mjaft i avancuar dhe e di që është ambasada ime që ndihmon. Prandaj edhe i kemi pasur në studio. Do të thotë për këtë arsye shefi ju kanë tregu. Ju themi faleminderit për ndihmën. Të paktën për atë. Ju lutem, se e di që mund të keni kritikat, po atë. Dhe më shumë çka tjetër. Çka tjetër definitivisht na vjen shumë mirë kur dëgjojmë mendime reale, vlerësime reale për qoftë për verën, qoftë për djathin, qoftë për kulturën tonë, mikpritjen tonë, gjithë traditën që kemi si kosovar. Faleminderit. Faleminderit shumë për prezencën dhe që ndave këtë rrëfim të ndim. Ndonë se i ram shkurt, nuk dashëm që të ktheheshim shumë vite më përpara dhe të kujtojmë ato periudhat e vështira, por të faleminderit për gjithçka. Faleminderit juve për ftesën, ka qenë dy kënaqësi madhe. Naci për ne. Përshëndes. Po. Vërtet naci miq dashur, biseduam me zotrin Sebastian Grikur, ka punuar si punëtor humanitar dhe si përkthyes gjatë luftës së Kosovës. Natyrisht është rikthyer ko pas kohe dhe në këtë kohë është edhe këshilltar për qeverinë e Kosovës.